Jeni më lajmet shëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Arlinda Sejdiu. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve qëndrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor për këtë edicion informativ. Zyra për përgjimet pritet të funksionalizohet në tetor, kërkohet që përmes sajt mos shkelen të drejtat e njerëzit. Kompanitë më dha sfidojnë shtetin, mungojnë ekspertë që mund të analizojnë projektet e më dha. Qeveria tenton t'i fusë duart në fondet e trustit pensional, lipset garanci që mjetet e trustit të mos humbin. Ankesat për sistemin publik shëndetësor s'kan të ndalur, pacientët i blejnë barnat dhe i vuajnë pasojat e terapive. Zyra e ndërlidhse për përgjime pritet që të filloj punën në muajin tetor. Në fakt, fundi qershorit e më pas edhe fillimi i shtatorit ishin përmendur si afate kur do duhej të niste puna në këtë zyrë. Shoqëria civile kërkon që me rastin e zbatimit të ligjit për përgjimet të mos shkelen të drejtat e njeriut. Jemi të obliguar edhe në bazë të kërkesës së partnerëve ndërkombëtar për livrazimin e vizave që kjo zyra të funksionalizohet deri në fund të muajit të 6 brenda zyrës së kryeprokurorit të shtetit. Zyra ndërlidhëse për përgjimet në kuadër të zyrës së kryeprokurorit të shtetit nuk filloi punën, siç premtoi Aleksandër Lumezi, në fund të muajit qershor. Ndonse vënja në funksion e kësaj zyre ishte përmendur si kriter për liberalizimin e vizave. Por i pari prokurorisë së shtetit për Tribuna Channel dha edhe një premtim që nuk u përmbush. Ai tha se zyra do të nisë punën në fillim të shtatorit, me arsyetimin se stafi i përzgjedhur duhet të verifikohet nga Agjencia Kosovare e Inteligjencës. Ende nuk e kemi marrë verifikimet për këta persona, sa për të marrim këto informacionet, cilat janë të nevojshme për me pas një punë konfidenciale dhe të mos në rrjedhin informacionet të cilat miren gjatë procedurës penale, do të fillojmë me funksionalizimin e kësaj zyre. Tash kur kanë kaluar të gjitha afatet e parashikuara nga institucionit që udhëheq Lumezi, konfirmojnë për televizionin se janë duke bërë përgatitjet e fundit për të bërë funksionimin e zyrës së përgjimeve gjithsesi siç është e përcaktuar me ligj, zyra ndëlidhëse. Kjo zyrë pritet të fillojë të funksionuari gjatë muajit tetor, ka thënë Liridon Kozmaçi Hajdaraj nga zyra për informim. Për funksionalizimin e kësaj zyre është hartuar dhe rregullore, e ajo është miratuar më 27 maj nga Këshilli Prokurorial i Kosovës, por nga shoqëria civile po kërkojnë të kjetë kujdes gjatë zbatimit të ligjit për përgjimet, që të mos shkelen të drejtat e njerëzit. Me rëndësi është të ndërtohet një mekanizëm efikas, i cili në njëtën kohë i shërben zbatimit të ligjshmërisë, zbatimit të ndjekjes penale të suksesshme për personave që mund të jenë subjekte procedurave penale, por në njëtën kohë ky mekanizëm i garanton dhe i mbron drejtat dhe liritë e të pandehura për personave që mund të jenë subjekte të këtyre procedurave. Një seri përgjimesh nga prokuroria janë bërë publike muajve të fundit nga mediet e që lidhen me aferën Pronto, por nuk ka saksisht të dhëna për numrin e të përgjuarve. Nuk kemi ndonjë të dhënë, nuk kemi ndonjë raport se sa persona gjatë vitit 2015 apo kishë ka jenë fuqie kodit të procedurës penale kanë qenë subjekte procedurave të përgjimit, si kurse nuk kemi informacion se në sa raste për këtyre rasteve persona që janë përgjuar nuk ka pas elemente të veprës penale dhe nëse të njëjtit janë informuar se kanë qenë subjekte përgjimeve. Në zyrën ndërlidhëse për përgjime do të punojnë përgjegjësit caktuar mbi QR-s, i cili caktohet me vendim nga ana kryeprokurorit të shtetit, një zyrtar ligjor dhe tre zyrtar të teknologjisë informative. Qasja teknologjike, ulumtimi të rezervave të thëngjilit në disa zona të Kosovës nga kompanija Huaj që udhëhiqet nga Wesley Clark, nga njohës të ekonomisë po konsiderohet si qasje shumë avancuar. Kosova nuk ka aso ekspert që mund t'i parashojnë saksisht efektet që mund të prodhoj një projekt i realizuar nga kompani që kanë teknologji të avancuar. Kompania e cila udhëheqet nga generali Wesley Clark ka kërkuar nga Komisioni për Minjera dhe Minerale të jepet licenca për hulumtimin e rezervave të qymyrit në 1/3 në territorit të Kosovës. Mi po kjo kompani këto hulumtime do t'i krye me shpimet e avancuara dhe teknologji sizmike për të parë nëse ka resurset e qymyrit thellë në tokë. Esenca është se në Kosovë mungojnë ekspertët që do të mund t'i parashenin pasojat,
për edhe efektet pozitive të projektit. Prandaj para se të jepet licenca, kërkohet ngritja një grupi ekspertësh të jashtëm të gjeoshkencës, të cilët do të bënin ekspertizën e dëmeve të mundshme ambientale, ekonomike dhe sociale të kësaj kompanie në zonat ku dëshiron të hulumtoj për thëngjell. Aq shumë ka avancu teknologjia sa nuk është e pamundur shfrytëzimi i saj dhe me dëme minimale ambientale, për arsye se konsiderohet se mund të ketë edhe duhet të ketë dëme ambientale. Çështja është se çfarë është duhet bëhet para se të shkohet te vendimi politik ose te vendimi i komisioneve. Është e thënë drejt, është duhet të krijohet një ekip ekspertë që merret me çështjet dhe ndikime ekonomike dhe sociale dhe ambientale. Dhe kërkohet nga firmat, kompania gjithsesi investitorit që të prezantoj se me cilat teknologji do të shfrytëzoj këto linjite në thellësi. Përndryshe, Kosova ka nevojë për projekte të tilla dhe ka nevojë mbi gjitha me për shfrytëzim alternativ të thëngjillit. Edhe Ibrahim Rexhepi nga qendra Stras thotë se oferta Clarku është me një teknologji shumë të avancuar. Për të siguruar licencë, kërkuesi në këtë rast kompania e Generalit duhet të ofrojë fizibilitetin, duhet të ofrojë ndikimin midis suaçit që mund ta ketë realizimin e projektit dhe mbi këtë bazë e mund të siguroj licencë. Dhe çështja tjetër është se këto dokumente dhe qeveria duhet të ketë parasysh, duhet të ketë parasysh dhe Komisioni për Minera dhe Minerale dhe pa marrë parasysh interesin që mund të jetë interesi financiar. Nëse këtu ka rrezik për ambientin, atë duhet mendohet gjatë, duhet mendohet mirë, duhet ndoshta të thuhet jo. Të dy theksojnë se Kosova nuk po i shfrytëzon pasuritë e linjitit sa duhet. Sipas tyre, niveli më i ulët i shfrytëzimit të linjitit është djegjative të për energji elektrike. Ndryshe, Kosova është ndër vendet me pasuri më të mëdha të Qymyrit. Bazenet më të rëndësishme të linjitit në Kosovë janë bazeni i Kosovës, si Dugagjini dhe bazeni i Drenicës. Në strategjinë energjisë llogaritet se në tri bazene të Qymyrit janë rreth 18 miliard tonelata Qymyri. Kuvendi i Kosovës në seancën e fundit e ka hequr nga renditjet shqyrtimin e propozimit të qeverisë për t'i dhënë licencën jo vetëm kompanisë Envidaj të Energjisë Kosova, por edhe Sharcemit dhe Titan Amerikës. Presidenti Hashim Thaçi të hënën dhe të martën do të qëndroj zyrtarish në Republikën e Shqipërisë. Gjatë vizitës atje i do të takohet me kreret të shtetit shqiptar, por një takim do të ketë edhe me përfaqësuesin e Kosovës në futboll, e cila po i bën përgatitjet e fundit për ndeshjen me Kroacinë. Për herë të parë në rolin e presidentit Hashim Thaçi do ta vizitoj Shqipërinë. Gjatë qëndrimit në shtetin shqiptar më 34 tetor, presidenti Thaçi do të takohet me krerët më të lartë të shtetit. Mëngjesin e nesër presidenti Thaçi do të pritet me ceremoninë shtetërore nga presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani. Pas takimit dy presidentët do të mbajnë edhe një konferencë të përbashkët për media. Pas takimit me presidentin Nishani, Thaçi do të pritet nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kurse në mesditë do të takohet me kryetarin e kuvendit Ilir Meta. Pas takimit me krerët të shtetit, presidenti do të vizitoj familjen e shkrimtarit Dritro Agolli. Pas ditën e së hënës, ai ka rezervuar të takohet me liderin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, Lulzim Basha. Ditën e dytë të vizitës në shtetin fqinj i pari i Kosovës do të fillojë me vendosjen e një kurore lulesh në monumentin Nëna Shqipëri. Dërsa në bashkinë e Tiranës do të takohet me kryebashkiakun Erion Veliaj. Pas takimit, presidenti tha që do të vendosë gjithashtu kurora lulesh edhe te shtatorja Demjasharit në Tiranë. Në mesditën e së martës rreth orës 13 në Bushatë të Shkodrës, presidenti do të vizitoj futbolistët e kombëtarës së Kosovës, të cilët po i bëjnë përgatitjet e fundit për ndeshjen me Kroacinë. Kryesia e kuvendit do të mblidhet nesër për të përcaktuar rendin e ditës për seancën e radhës. Nga seanca e kaluar kanë mbetur pa u hedhë në votim propozim rezoluta lidhur me kodin telefonik shtetror të Republikës së Kosovës, si dhe propozim rezoluta lidhur me situatën aktuale politike në pjesën veriore të Republikës së Kosovës. Të dyja këto propozime janë të lëvizjes vetëvendosje. Sipas njoftimit të kuvendit të Kosovës, në seancën e radhës pritet të shqyrtohet projekt ligji për investim strategjike në Republikën e Kosovës, pastaj projekt ligji për akreditim si dhe projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për të drejtat e autorit dhe të drejtat e parafërta. Në të njëjtën seancë do të hidhet në votim edhe zgjedhja një antari të Këshillit Prokurorial të Kosovës.
Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka pasur sot një takim me qytetarët, ku me ta ka folur lidhur me zhvillimet e fundit politike në vend. Ai ka thënë se askund nuk ekziston një hartë e cila thotë që kufiri me malin e zi është në Kuqisht, por si pas ti, këto e tha vetë Murat Meha. Ka folur edhe për LDK-n. Kreu Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se nëse ndodh të ratifikohet marveshja për demarkacionin me malin e zi, ose marveshja për asociacionin e komunave serbe, atëherë do të kishim një shregullim të përhershëm brenda shtetit. Këtë bindje e ka shprehur gjatë një takimi me qytetarët në Prishtinë. Sa i përket marveshjes për formim të asociacionit, Haradinaj ka deklaruar se qeveria ka dalë jashtë kushtetutës, pasi komunitetet kanë shumë të drejta dhe nuk kanë nevojë të bënë më shumë eksperimente. Kjo marveshje s'është në harmoni me këtë kushtetut. Çka me bo matutje? Pra kishim pas me shku në një eksperiment që vërtet pa e dramatizu, pa nevoj, me kriju dy Kosova. Haradinaj ka thënë si e përgjithësi nëse dikush e gjen një harë që thotë se kufiri me malin e zi ka qenë në Kuqisht. Se me shku gjoja me zbatu me statutin zajedniqen, atër ose ki me ranë konflikt me vendimin e gjykatës, ose me Brukselin. Se me dyja cunë është me qenë mirë, pra është e pa mëjshme. A i shtoj se energjia qeveris për të dy tema do të duaj të fokusot për votimin për ushtrin, trepqen, luftimin e korupcionit, lishmërin për verion dhe dialogun me Serbin, ku tanim po shiet që nuk ka reciprocitet. Duk ju përgjigjur pyetjeve të qytetarëve se me pengimin e demarkacionit është ndale dhe liberalizimi i vizave, Haradina i tha se demarkacion është përfshir me ndikim vendor dhe qeveria di që janë dy çështje që ndikojnë në liberalizimin e vizave, si që është disponimi tek qeverit në BE dhe vlerësimi për shkallën e lartë të korupcionit dhe krimit në Kosovë. Ai gjithashtu ka deklaruar se nuk i ikin takimeve për demarkacionin me malin e zi, por është vetë kryeministri Isa Mustafa që duhet të reflektoj. Sipas tij, deklarimi i kryeministrit për ta riproceduar këtë version është një fantazi e tij, pasi nuk ka votë për këtë version të demarkacionit. Ndërsa i pyetur sa do të bënte një koalicion me PDK-n, tha se nëse shpallën shpejt zgjedhjet, nuk e di se si do dalin rezultatet, por nëse zgjatet mbajtja e zgjedhjeve, do të ndryshojë shumë skena politike dhe qytetarët janë lodhur nga qeverisja shumë vjeçare. E ka folur edhe për LDK-n duke thënë se rrugovizmi është prishur nga një person brenda një nate. Ndërkohë, Partia Demokratike Kosovës është prehur e gatshme t'i dëgjoj propozimet e opozitës në lidhje me procesin e demarkacionit të kufirit me malin e zi, si një çështje që nuk po gjen zgjidhje në Kosovë për më gjatë se një vit. Reflektimi i Partisë Demokratike vjen në kohë kur kryeministri Isa Mustafa, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, parti kjo partnere me PDK-n në koalicionin qeverisës, ka ritheksuar se do të procedojë në kuvend marrëveshjen aktuale, pavarësisht se ajo ishte kundërshtuar nga opozita dhe një pjesë e deputetëve të partive në pushtet. Shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Zenon Pajaziti thotë se kohëve të fundit ka disa nisma në funksion të gjetjes një zgjidhje të pranueshme për të gjithë. Në të kundërtën, ai thotë se do duhet të procedohet me marrëveshjen aktuale. E kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Visar Ymeri përmes një konference për media kritikoi qeverinë për mungesë të planifikimit strategjik në zhvillimin ekonomik. Si rrjedhoi sipas tij po rrezikohet Trepça duke lënë resurset dhe kapacitetet industriale në stuhinë e tregut. Mungesa e guximit drejtues nga ana e ekzekutivit ka bërë që giganti metalurgjik Trepça të vazhdojë edhe sot e kësaj dite të mbetet peng. Në njërën anë mbeti pa investime e rritje dhe kapacitet prodhues, e në anën tjetër në nënkërcënimin për tjetërsim e ndarjen nga Serbia, por edhe likuidim e zhbërje nga AKP-ja. Kështu ka deklaruar Visar Ymeri, kryetari i Vetëvendosjes, gjatë një konference për medje ku kritikoi qeverinë për mungesë të planifikimit strategjik në zhvillimin ekonomik. Me politikat e saj, e shpeshherë edhe me mosveprimin e saj, po e shkatron çfarë do potenciali ekonomik e industrial që ka Republika e Kosovës. Ai shtoi se qeveria në janar të vitit 2015 premtonte se do të sillte strategjinë dhe ligjin e veçantë për Trepçën në gjysmën e parë të vitit, kurse në gosht e solli zajednicën dhe kufirin e ri me malin e zi. Ligji për Trepçën nuk është dorëzuar ende në kuvend. Për më tepër, qeveria nuk ka pasur guximin ta thot asnjë fjalë të vetme për përmbajtjen e këtij ligji përkundër pyetjes së deputetëve. Nëse është vërtet që ligji do të vijë shpejt në kuvend, atëherë ai domosdoshmërisht do duhet të ishte i shkruar deri tash. Dhe nëse është kështu,
atëherë pse nuk po flet qeveria për përmbajtjen e tij? A do të thotë kjo se ata ende nuk kanë vendosur nëse Trepça do të shndërrohet në ndërmarrje publike ose jo? Trepça, minierat, metalurgjitë dhe industritë kimike në bazë të gazrave metalurgjike duhen organizuar në ndërmarrje të veçantë publike. Kështu shteti e merr drejt për drejtë të kompetencën dhe përgjegjësinë për të zhvilluar atë. Sipas Ymerit, nuk ka investim më të mençur sot edhe më mendikim në krijimin e një baze të shëndrueshme prodhuese industriale për Kosovën sesa investimet në Trepçë e energji. Ndryshimi i kodit penal dhe kodit të procedurës penale duket sikur do të marrë kohë. Në Ministrinë e Drejtësisë kanë shkuar disa propozime për ndryshime të mundshme. Përderisa Këshilli Gjyqësor është i kënaqur me legjislacionin penal, ndryshimin e këtyre dy akteve po e kërkojnë edhe ndërkombëtarët. Këshilli Gjyqësor i Kosovës nuk ka bërë ndonjë kërkesë të veçantë për sa i përket plotësim ndryshimit të legjislacionit penal. Pavarësisht se shumë institucione kanë vërtetuar mangësi në kodin penal dhe atë procedurës penale, 3 vjet pasi ato kanë hyrë në fuqi. Gjithatë ky institucion ka marrë propozime nga të gjitha gjykatat, nisur nga ajo supreme, pastaj gjykata apelit dhe ajo themelore. Ajshe Qorraj nga zyra për informim në KGK ka konfirmuar pranimin e propozimeve të gjykatave për plotësim ndryshimin e kodeve, duke thënë se të njëjtat më pas ja kanë përcjellur Ministrisë së Drejtësisë. Në këtë ministri pohojnë se kanë marrë këto komente, jo vetëm nga KGK, por dhe nga institucione tjera zbatuese të ligjit në vend. Megjithse nuk sqarojnë se cilat janë ato institucione dhe çka konkretisht kanë kërkuar nga ministria që udhëhiqet nga Dhurata Hoxha, por për plotësim ndryshim të kodeve ka ende punë për t'u bërë. Ministria e Drejtësisë do të themeloj grupin punuas në përbërje të akterve përkatës, i cili do të ketë mandat për analizimin e tyre, por edhe komenteve që mund t'i parashtrojnë vetë antarët e grupit punuas dhe t'i përgatisin ndryshimet përkatëse të këtyre dy kodeve me qëllim të modernizimit të mëtem të tyre, i ka thënë televizionit Orhan Hajrizaj nga zyra për informim në Ministrinë e Drejtësisë. Hajrizaj thotë se qëllimi parsor i këtij procesi është identifikimi i mangësive ligjore të këtyre kodeve me qëllim të fuqizimit të luftës kundër kriminalitetit në përgjithësi. E me të marrë detyrën, presidenti Hashim tha që u zotua se do të iniciojë ndryshimin e kodit penal dhe atij të procedurës penale bash për këtë arsye. Pari shtetit pati premtuar se me anë të këtyre ndryshimeve, personat me akt akuza e të dyshuar për korrupsion nuk do t'u lejohet të jenë pjesë e institucioneve. Ndërsa avokati i popullit Hilmi Ashari ka kërkuar të mos përcaktohet afat për përfundimin e hetimeve dhe ngritjen e akt akuzave kundër veprave penale për korrupsion. Mos e domosdoshme që bilis po pengesa ligjore në ndjekjen e veprave korruptive mos të ke, e në anë tjetër nëse është problem vullneti, atëherë duhet punuar në pjesën e vullnetit, por mos ne kemi të dyja edhe vullnetin ndoshta edhe pengesat ligjore. Luftimin e korrupsionit përmes ndryshimit të kodeve kërkuan edhe ndërkombëtarët si kriter për vizat, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës e bën të qartë se pa luftim të korrupsionit nuk ka ecje përpara. Korrupsioni është kancer dhe nëse nuk e trajtoni këtë, atëherë mundësia që Kosova të ecë përpara nuk është e mundur. Duhet të heqin të gjitha pengesat në kodin penal, në mënyrë që tu ndalohet personave që janë të përfshirë në korrupsion të jenë pjesë e sistemit publik. Edhe kryeprokurori i shtetit Aleksander Lumezi ka kërkuar ndryshime në këto dy kode. Ai ka kërkuar që hetimet e krimeve të luftës të mos kenë afat, sikundër që edhe personat që kanë kryer krime lufte gjatë viteve 1998-1999 në Kosovë të gjykohen në mungesë. Ndrojmë temë të informacionit. Javën që shkoi, Kuvendi i Kosovës ka miratuar në Parim projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për fondet pensionale të Kosovës. Mirë po, me këto ndryshime nuk janë pajtuar shumë deputet të Kuvendit dhe një pjesë e madhe shoqërisë civile. Ata e quajtën këtë projekt ligj si një tentativë të qeverisë për të futur në dorë fondet e trustit pensional. Ditë më parë, Kuvendi i Kosovës e miratoi në lexim të parë projekt ligjin për fondet pensionale, por ende nuk është e qartë se cilat do të jenë ndryshimet që sjell ky projekt ligj. Një pjesë e madhe e shoqërisë civile e quajtën këtë projekt ligj si një tentativë të qeverisë për të futur në dorë fondet e trustit pensional. Për këtë, Tribuna Channel ka shqyrtuar dokumentin dhe ka kuptuar se ndryshimet kryesore që sjell ky projekt ligj kanë të bëjnë me zgjatjen e mandatit të bordit nga 3 në 4 vjet, përfshirë edhe bordin ekzistues.
Heqjen e kufizimit vjetor për investime në bonët të qeverisë, që lejon investim më të shpejtuar të mjeteve të trustit në Kosovë. Lehtësimin e kritereve për investime jashtë vendit, si dhe transferimin në llogari të qeverisë të një shume të caktuar të kontributeve për të cilat nuk dihet titullari. Kjo e fundit nga shumë analist u komentua si një tentativë e qeverisë për të futur në dorë kursimet pensionale të qytetarëve. Në pyetjen tonë dërguar trustit se për çfarë shumë bëhet fjalë, ata janë përgjigjur se fjala është për një ndryshim ligjor që vjen nga Kuvendi i Kosovës, i cili është organi që ka themeluar mbi kyrë e udhëheq fondin e kursimeve pensionale të Kosovës në përmjet bordit drejtues. Mirë po jo zyrtarisht nga burimet e veta, Tribuna Channel mëson se bëhet fjalë për një shumë prej 7 milion euro dhe në fakt kërkesa për transferim të mjeteve ka ardhur nga vetë trusti, të cilët nuk kanë bazë ligjore të mbajnë mjete pa titullar. Dhe projekt ligji parashet që në rast se titullari mjeteve lajmërohet, qeveria është e obliguar që t'i kthejë mjetet trustit. Pika më e rëndësishme e këtij ligji ndërkaq vlerësohet të jetë heqja e kufizimit vjetor për investim të mjeteve të trustit në Kosovë. Në përgjigjen e trustit thuese deri më tash trusti ka investuar 113 milion euro në bonët të qeverisë. Dhe kufiri maksimal i cili mbetet i njëjtë edhe me ligjin e ri do të jetë 30% të mjeteve të trustit. Sipas Ibrahim Rexhepit, meqen se paratë e trustit janë të investuara gjithka në përbot, pse ato të mos investohen edhe në Kosovë, por duhet një garanci se ato mjete nuk do të humben apo të tretën. Ai theksoi se qeveria nuk duhet të insistojë që të rritet plafoni i investimit të trustit në letrat me vlerë të qeverisë. Spari duhet pas çfarë qeveria nuk i merr atë parë. Qeveria mund vetëm me i huazu përdorim një afat caktuar kohor, se përndryshe nuk ka asnjë bazë ligjore që atë parë ti merr apo ti tjetërsoj. Është çështje tjetër se në çfarë proporcioni merr atë parë, sa është përqindja e mjeteve trusit që atë investohen në për nevojat e qeverisë dhe sa ofron garanci qeveria e Kosovës për këto para. Dhe realisht këtu qëndron edhe shqetësimi. Me qenë se edhe ashtu parat e fondit, parat e trusit, janë të investuar gjithkah në përbot. Pse atër mos të investuar në Kosovë? Me 27 vota pro, 7 kundër dhe 6 abstenime, Kuvendi i Kosovës ka miratuar në parem projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për fondet pensionale të Kosovës. Në rritjen e dënimeve në komunikacion, ndikon edhe humbja shenjave të komunikacionit, së orientues kryesor, për të kuptuar drejtimin e një rrugë dhe respektimin e nivelit të shpejtësisë. Disa thonë se ato po vidhen nga dikush. Ligji për komunikacionin ditë më shumë vjet nuk e ushtrënguar. Aksidente dënime të një pas njëshme ka ndodhur kohëve të fundit. Në policinë e Kosovës, thonë se në aspektin e fushë veprimit të saj, është përkushtuar në ndërmarrjen e masave të nevojshme për krijimin një ambienti më të sigurt dhe në komunikacionin rrugor, ata kanë konfirmuar se pas aprovimit të ligjit, janë në procese dhe masa të vazhdueshme operacionale policore. Njohësit e telekomunikacionit e vlerësojnë që mungesa e shenjave të komunikacionit ndikon në dënimet e shoferve. Shumë normal është se në qëllë se një shenjë e urdhëresës e prerë është një shenjë e paralarimit të rëzikët, në qëllë se lërgohet prej rrugës e të drejtuësi ato mjetë nuk ka informacione, një rëzikën për ose bindë anesën. Edhe këto është ato problemet se në sfasin, në personalisht në pasrës të tila. Gjithashtu Deda ka bërë të ditur për televizionin se Kosova nuk është dhe ka mungesë e shenjave të komunikacionit, për është dikush që i pëdëmton ato. Kosovë pjecovet, për izdali. Mungesë aty në identifikimi, mungesë e spërë edhe pjecovet. Nuk është ajo që ka mungesë të këtë sinjalit. Pa sinjalit në më këtë tërkohë në më hekë për i personave të pa përgjeshë. Por, më gjitha taj, qdo vetë Ministri Infrastrukturës në procesin e bastanë. Bashkëpunimi i Policisë së Kosovës me autoritetet kompetente që janë përgjegjës për infrastrukturën rrugore kanë potencuar që në vazhdimësi kanë ndërmarrë veprime konkrete për adresimin e çështjeve të tilla që ndërlidhen edhe me shenjat e komunikacionit të rrugor. Policia e Kosovës në përgjigjen që i ka dhënë televizionit kanë bërë thirrje që të u përmbahen shenjave të komunikacionit edhe rregullave që dalin nga ligji mbi komunikacionin rrugor në mënyrë të shmangë nga aksidenteve në trafik. Në ditën e parë të fillim zbatimit të ligjit për komunikacionin, janë shënuar 776 tiketa trafiku. Qendra Klinike Universitare Kosovës ende po përballet me mungesë të barnave, por përveç kësaj, një qytetar i Skënderajt po ankohet se si shkak i terapisë së gabuar, babai i tij ka mbetur i palevizshëm.
terapiset nevojën e kuta dijone. Arben Avdiun nga komune e Skënderajt, përveç që detyro të blej barna për prindin e ti, ai ka dhe një hal tjetër. Ai dyshon se për shkak të terapisë së gabuar, baba i ti ka mbetur i palëvizshëm. E për këtë Arbeni akuzon doktorin i cile ka përshkruar terapin. Kena pasën fillimisht në infektiv për noza, ku kena provu prindin tonë në kom dë veta. Edhe mas 3 dite se i kanë dhënë terapi, prindi ka përfundue i palëvizshëm. I thanë duhet mi përdur terapit për 2 javë, 3 mas pakti. Edhe gjatë kohës në spital që ka ish prindi, i përduri ato terapin për një 5-6 ditë spital edhe i tregoj doktorit si gjendja është ju keqësua, nuk është të ju shërua, nuk është të përmirësua, po veç po keqësuhet. Edhe doktor thanë si jo, thanë duhet me vazhdu me terapi. Gjemile Gjikoka, një tjetër paciente e cila kishte qëndruar 10 ditë shtrirë në QKUK, thot se të gjitha barnat e nevojshme kanë qenë me shpenzime të saj. Nga strën jem konë, 10 ditë kom najtë, kreti kom pas me shpenzimet minjat, me gjelponja, me hapa, me dhejtë ta flasterin, shkan shtë ata si unë më ka duhet mi bleve. Thë ishin s'ka, vish mi ble, jitë që gjithë ditën përqë, kush të vike me dhënë gjelponjë, mes mi bleve. Por për shkak të frikës së trajtimit të nënës së tij, e cila po trajtohet në QKUK, gjithsesi në mënyrë anonime tregon se të gjitha barnat e nevojshme është dashur t'ia blej. Po jemi detyru t'i blej vet, se këta nuk kanë, të më thonë, barna duhet me blej. Injekcione, shumë tjera, kukra, që për gjithë. Tribuna Channel ko më parë kishte raportuar se në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës mungonin 36 artikuj në listën e barnave esenciale. Edhe pse furnizimi me barna në QKUK nuk është 100%, ministri i Shëndetësisë Imet Ramani më herët kishte deklaruar se asnjëherë më mirë se në kohën e tij nuk ka pasur furnizim. Ndërkohë dhe pacientët në spitalin e përgjithshëm të PES po ballafaqohen me mungesë të barnave esenciale. Për pajisjen me këto barna, spitali PES ka kërkuar furnizim emergjent. Në të nderin e shpallur në komisionin regulativ, ky spital po kërkon që një operator ekonomik t'i sjellë këto barna. Problemet në komunën e Prishtinës vazhdojnë të jenë të pranishme në përditshmërinë e qytetarëve. Kodra e trimave është njëra nga lagjet e Prishtinës e cila po përballet me problemin e mbledhësve të ujit. Frekuentimi kësaj rrugë është i shpesh për banorët e lagjes Kodra e Trimave në Prishtinë. Halli i tyre është mos rregullimi i duhur i mbledhësve të ujit. Këtë të fundit përveç zhurmës së padurueshme për banorët që bëjnë, ka edhe prej tyre që ndihen të rrezikuar. Driton Tahiri, të cilit vajza i është lënduar nga këta mbledhës të ujit, për Tribuna Channel ka treguar se ankesën e tij e ka drejtuar edhe në shkollën fillore Zenen Hajdine. Nxënëse e kësaj shkolle është edhe vet vajza e tij. Pjesat këtu në rrugë, të cilat janë të dëmtuara tërësisht, edhe fëmijëve tonë që ju kanë nëse të rreziku pasi që vajzës time personalisht i ka hi koma në këto rëshetkat. Edhe ka qenë rrezik me thy komen. Por edhe një nxënëse e kësaj shkolle e cila bën çdo ditë këtë rrugë, tregon sfidën e saj deri në shkollë. Rrezikur ty? Po. Pse të kam përmendur që është rrezikur ty? A ka rënë herë në shoqë ju të vetë mishit këna ty? Po. Muharrem Mshica, banori i kësaj ane, ka thënë për televizionin se dhe këta mbledhës janë të vjetër dhe se po e vështirësojnë kalimin e automjeteve dhe këmbësorve të cilët frekuentojnë këtë lagje. Jo që është pëshin një vetë, thë një me preshta që shto. A për pengon të rëshin? Për pengon në ullën tona po ta. Kurse përgjegjës të shkollës Zënel Hajdine në lagjen Kodra e Trimave, kanë treguar se kanë pranuar ankesën e prindit të nxënësës së tyre dhe të njëjtën e kanë drejtuar në drejtorinë për shërbime komunale në komunën e Prishtinës. Na e kemi bërë kërkesën tonë, edhe kemi dërzuar në shërbime publike, që ata shpresoj që dalin edhe rregullojnë. Tribuna ka kontaktuar me komunën e Prishtinës. Zëdhënësi për media në këtë komunë, Adonis Tahiri, i ka thënë televizionit se është evidentuar ky problem, të cilën sipas Tahirit shumë shpejt do ta sanoj drejtoria për investime kapitale dhe menaxhimin e kontratave përmes kontratës kornizë që ka. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Të paktën 77 persona janë lënduar pasi një cilindër gazi ka shpërthyer në një restorant në qytetin Velez Malaga në jug të Spanjës. Sipas autoriteteve spanjolle, 5 persona janë në gjendje të rënd, por nuk janë në rrezik për jetë. Zëdhënësi i këtij qyteti ka thënë se shpërthimi ka ndodhur gjatë një festivali që po mbahej në qytet. Shkaku i këtij shpërthimi mund të ketë qenë rrjedhja e gazit, ka thënë kryetari i qytetit Antonio Moreno Ferrer. Velez Malaga është rreth 40 km larg resortit të famshëm të Malagas.
Policia turke sot ka rrestuar vëllain e klerikut Fethullah Gülen, i cili pa akuzot nga Ankaraja për organizimin e puçit të dështuar, ushtarak të 15 korrikut. Kutbetin Gülen është arrestuar nga policia në shtëpinë e familjarëve të tij në qarkun Gazimier në provincën e Izmirit, ka njoftuar agjencia shtetërore lajmeve Anadolu. Ky është familjar i parë i arrestuar i Gülenit që prej puçit të dështuar ushtarak. Kutbetin Gülen tash po merret në pyetje nga autoritetet turke, dhe po akuzohet për se është antar i grupit armatosur terrorist, njofton Anadolu duke mos dhënë më shumë detaje. Qeveria Italisë nuk do të dërhiqet pavarësisht rezultatit të referendumit për reforma kushtetuese, ka thënë ministri i Brendshëm Angelino Alfano, raporton e Reuters. Kryeministri italian Matteo Renzi ka thënë disa herë se ai do të jap dorëheqje nëse humb në referendumin e 4 dhjetorit, por në javën e fundit ja ka refuzuar që të përgjigjet në këtë pyetje duke thënë se kjo gjë krijon shpërqendrim nga debati për reformat. Renzi ka thënë se nëse në referendum bizotron vota jo, ai do t'i kërkojë presidentit që të shpallë zgjedhje të parakoshme. Më 4 dhjetor italianët do të votojnë për reformat kushtetuese përmes të cilave po tentohet të zvoglohet roli i Senatit. Ligji zgjedhor në Itali është parë si fajtori kryesor për jo stabilitetin politik. Vetëm në 70 vjetët e fundit në Itali janë ndruar 63 qeveri. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacioni, vizitojnë faqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.